PD ka marrë para nga Rusia në zgjedhje e për të ardhur në pushtet. Nuk është më fashë them, është një burim i inteligjencës amerikane, cituar dje mbrëmje nga i zyrtarit të Parlamentit Amerikan shtetit bërë lajm mediat më të mëdha të botës, CNN, BBC, AFP, e tjerë. Sot nuk ka më rëndësi se si Sali Berisha sulmon Lulzim Bashën me këtë fakt, e se si Lulzim Basha mbrohet nga sulmet e Sali Berishës për këtë fakt, për mes drejtësisë vjetër e të korruptuar. Sot ja vlen përmendën dy gjëra. E para, në 2017-ën PD-ja ka qenë aq e bashkuar sa Lulzim Basha e Sali Berisha jo vetëm këmbenin emrat e mbiemrat me njëri tjetrin, po edhe njerëzit mes tyre, edhe familjarët, bab e birë, politikisht. E dyta, partia e dytë më e madhe në vend, partia e parë e opozitës në këtë vend, një vend antar të NATO-s, ka marrë para për të ardhur në pushtet